Shërbimet të kuvendit akoma janë duke përpunuar amendamentet e propozoran dhe i propozimit për ndryshimin e regulores të kuvendit. Drejta në janë përpunuar e 2.000 amendamente, ndërsa një mitë të tjerë duhet shyrtuar teknikisht nga shërbimet të kuvendit dhe përkthyrë në Shqip dhe Maqedonisht. Opozita nuk prano se bëhet fjalë për blokat, por për mekanizëm i vetëm në dispozicion për t'ju kundërvë shumicës parlamentare është vetëm një trik i opozitës kundrejt asaj që farë demonstronë pushteti në kuvend, mos e respektimin e opozitës, mungesa e dialogut dhe arsueja kryesore pse i kemi këto amandamente, da i propozimit jo kushtetues, është kjo që shohim sot, blokadat e pushtetit në komisione, tha Nikola Micevski, deputeti Vëmaroda Pëmënes. Shumica pretendon se opozita ka propozuar amendamente jo logike. Si pasaj, opozita ndryshon blokadat në momentin kur deputetet e shumicës kanë dal nga izolimi. Bojet fjalë për amandamente jo logike të propozuara, më shumë deputet janë nënshkruar në një amendament të njëjtë dhe njëri propozon që zbatimi të filojnë nga dita e 29, tjetrin nga dita e 30 dhe, dhe i fundit nga dita e 31. Pra deputet të njëjtë propozojnë datat të njëjta. Nesër do t'i shpalosë dhe do të ju dëshmoj që fara mandamenti jo logike kanë propozuar, deklaroj Jovan Mitreski, deputeti Lësërëmës. Amendamenti ka propozuar edhe opozita shqiptare. Mbledhje Komisionit për çështje të rregullores mandatit dhe imunitetit do të thirret pas njoftimit të zyrtar për numrin e amendamenteve. Mbledhje e thirrur ditën më parë u shty për afat të pacaktuar, shkaku i paralajmërimeve për numër të madh të amendamenteve.